Të gjithë ata që kanë një apartament apo vilë dhe dëshirojnë ta japin atë online me qira për tuaj, do duhet të paguajnë në motorin e regjistrimit booking.com. Nuk ka asnjë detyrim për motorët e tjerë të regjistrimit. Ky është shënimi që ka bërë kompania në faqen e saj të internetit. Gati 28.000 apartamente po shesin nëpërmjet motorave të shitjes jashtë sistemit të taksave dhe tatimeve. Shqipëria ishte i vetmi vend i cili nuk ishte angazhuar në këtë lloj biznesi me NIPTE dhe TVSH 6%. Kjo do bëjt mundur që bizneset të paguen vetëm taksën lokale. Kjo do të thotë se përveç se duhet të jenë me NIPTE, subjektet shqiptare duhet të jenë të regjistruar edhe për tatimin mbi vlerën e shtuar. Rregulli më sipër, a do ta penalizojë biznesin e vogël në Shqipëri, i cili deri në vitin 2029 paguan 0 TVSH sipas paketës fiskale 2020? Nëse ky veprim nuk bëhet, atëherë booking.com do të mbajë 20% duke e konsideruar jashtë sistemit të akomodimit. Booking do të aplikojë një çmim sa një pesë e pagesës që do të marrë nga klienti për shtëpinë apo vilën, edhe në meqëra, dhe këtë shumë do ta paguajë tek organet tatimore shqiptare. Për ta thënë më thjesht, të gjithë ju që e regjistroni një shtëpi për ta dhënë meqëra, faturën ndaj Booking do ta paguani 20% më shtrenjtë sepse jeni me NIPT, por jeni pa TVSH. Sipas kreut të shoqatës së hotelerit turizmit, pas një përpjekje të gjatë, është bërë mundur formalizimi i tregut, kur apartamentet dhe vila shiten çdo ditë në Booking e nuk paguajnë taksa, duke konkuruar në mënyrë të pandeshme në tregun e akomodimit.